hapi, pra me të formina do të merret gjatë ushqimit dhe do të që të përshkak se mund të shkaktoj edhe pak probleme në lukt, për atë arsye merret edhe gjatë ushqimit. Edhe kjo do të jetë shumë e rëndësi, por nëse ndonjë herë harrojnë me marë, munden me marë dhe pas ushqimit, por jo që të bëtë shprehi gjithmonë. Dhe me thonë, nëse ndodhë në herë, ma mirë është me marë ma vonë, se sa mes me marë hetë, sepse mund të kenë probleme, sepse janë detaje që shpesh i neglizhojnë pacientet. Edhe për insulina, zakonisht aje du të meret para ushqimit, por nëse pacienti harrojnë me marë, atëherë ma mirë është me marë pas ushqimit, se sa mes me marë hetë.